Sëmundja e Nastradinit. Thonë se Nastradini disa kohë ishte pa shef, ati i dukej se ishte i sëmur. Nuk mbeti as një mjek popullor pa shkuar, por askush nuk mundi ta kuptoj se që sëmundje kishte. Në këtë kohë, në qytet, jetonte një mjek shumë i zgjuar, i cili shëronte të gjitha sëmundjet. Dhe Nastradini gjithashtu besonte shumë te ky mjek, por nuk deshta shqetësonte. Kur të gjithë mjekët e tjerë nuk mundën të gjenë sëmundjen e tij, atëherë Nastradini u detyrua të shkonte tek ai. Mjeku e priti shumë mirë, e vizitoi, e pyeti gjatë dhe në fund i tha: "I dashur, ti nuk ke asnjë sëmundje, ti dyshon shumë. Që të shërohesh nga kjo, dëgjo këshillën time. Në verë, shko në përmale. Do të rish atje një muaj, ose dy, dhe do i harosh të gjitha sëmundje." Nastradini e pa që dhe ky mjek nuk e gjeti që sëmundje kishte, prandaj u kthye në shtëpi i trishtuar. Gruaja e pyeti: "Hë, që të tha mjeku, që sëmundje ke?" "Jo, grua, ai ka vetëm famën. Sa do që u përposh, asgjë nuk kuptoj." "Ka mundësi që këta mjekët e tjerë të thonë të vërtetën. Ti me duket nuk ke asnjë sëmundje. Vetëm të është fiksuar në kokë që je i sëmur dhe nuk mendon për asgjë tjetër." Nastradini u zemërua. Të gjithë më flasin një lloj për sëmundjen, sikur i kanë vjedhur gjuhën njëri tjetrit. Pse duhej të më ngulitej ky mendim mua në kokë? Pse nuk më ngulit mendimi që të shkoja të shëtisja, ose të ha, ose të marrë një grua të re, e të shpëtoj nga një e tillë si ty, e cila kur nuk bëri gjë për burrin? Pse unë duhet të mendoj vetëm për sëmundjen?" Pastaj, duke u menduar pak, Nastradini vazhdoi: "Këta mjek flasin ashtu se të gjithë janë ignorant si ty. Unë do ta gjej vetë se çfarë sëmundje kam." "Si?" e pyeti gruaja. "Ka një libër të mrekullueshëm për mjekësinë. Atje është shkruar gjithçka, dhe për ato në tokë dhe për ato nën tokë. Në këtë libër janë dhënë shenjat e të gjitha sëmundjeve. Nesër do ta gjej këtë libër dhe do të mësoj se çfarë sëmundje kam." Ditën tjetër, Nastradini e gjeti librin dhe filloi ta lexoj. Pasi kishte lexuar shumë, në një vend gjeti shenjat e sëmundjes së tij. Nastradini u gëzua aq shumë sa pa lexuar deri në fund, thirri grua: "Hajde këto grua, hajde. Unë e gjeta sëmundjen e burrit tënd fatkeq." Gruaja erdhi, gjithashtu e gëzuar dhe e pyeti: "Cile është kjo sëmundje? Pa lexoj ta shohim." Nastradini filloi të lexoj: "Të vjella, dobësi, të marra mensh, herëherë i erën syt, vazhdimisht shihet të hidhur në gojë. Ja, e shikon grua, këto janë tamam si të mia. Të gjitha këto shenja kam edhe unë." "Lexo më tej." Ja preu fjalën gruaja. "Unë dyshoj për diçka në këtë sëmundje." Nastradini u zemërua. "Çfarë? Ti dyshon? Nuk dua që të gënjej në këtë moshë. Unë po të them se i kam të gjitha këto shenja." Gruaja duke qeshur i tha: "Unë dyshoj sepse edhe unë vetë shumë herë jam sëmurur nga kjo sëmundje. Në qoftë se atë sëmundje e ke edhe ti, atëherë kjo është shumë e çuditshme. Lexo më tej." Nastradini vazhdoi të lexoj: "Me shfaqjen e këtyre shenjave, mund të hash çfarë të duash. Kjo sëmundje ndodh vetëm te gratë dhe shkakton pasion për të thartë, të kripura dhe pikante." Nastradini i dolën syt, u ngrit dhe ul përsëri. "Ja, e shikon sa e çuditshme?" i tha gruaja duke vazhduar të qeshte. Nastradini përsëri u nevrikos. "Çka këtu të çuditshme? Po unë nuk jam njeri, ka mundësi që kjo të ketë ndodhur dhe me mua."